kanë edhe kuriozitete të mëdha. Absolutisht. Dhe kur e kemi ne në studio, imagjino pak akoma më shumë kuriozitetin nga ata që po na ndjekin për të parë produktin final. Eksakt, edhe për një fakt tjetër që ka të bëjë me historinë e artit shqiptar, që është hera e parë që Enver Hoxha portretizohet, bëhet i dukshëm, portretizohet. Sepse gjithmonë edhe në produksionet e mëparshme që ka pas, gjithmonë përmendet Enveri, po asnjëherë prezant, përmendet etj. Po asnjëherë nuk ka qenë evident, kështu që unë jam i bindur që kërshëria dhe kurioziteti do jetë maksimal. Unë do të them vetëm një gjë, në momentin që tani e distancohesh, unë jam marr një vit e gjysmë për ta njohur sa më mirë Enver Hoxhën. Pra e marrë shumë, gjë që normalisht më ka krijuar një opinion timin personal. Është e pashmangshme. Dhe pa dashur të lëndoj askënd, sepse e di shumë mirë që kanë qenë familje edhe fate njerëzore që ai i ka masakruar. Ose më saktë regjimi që ai ndërtoi. Pa dashur të lëndoj askënd, nuk është qëllimi im, nuk dua të lëndoj askënd. Por mund të them, pra nuk dua që fjalët e mia të lëndojnë kënd, të më kuptojnë drejt. Nuk dua të them vetëm këtë, që është një figurë për të studiuar shumë thell, ai dhe gjithë sistemi që ai krijoi duhet studiuar shumë thell. Domethënë deri tani mendon se e njohim perceptazin e? Po, them se po. Duhet një studim dhe e kemi në këtë keqen e shqiptar që ne nuk i kthehemi historisë, se harrojmë ose e trajtojmë shumë perceptash. Efshim, bëjmë shumë gabim, sepse ne është jemi një figurë periudhës së komunizmit dhe diktaturës, ama ti po thua që nuk jemi kthyer siç duhet. Jo siç duhet, për mendimin tim, sepse e thash, është perceptash. Domethënë është marr gjithmonë më tepër me pikpamjen e show-ut dhe të jashmes se sa me çka vërtet ka ndryshuar ajo në genetikën e popullit ton. Për mu meriton një studim politik, social, antropologjik të gjithashëm, sepse është një periudhë shumë e rëndësishme historisë Shqipërisë dhe duhet një studim shumë serios.